ishte RTS Sport dhe ona mbërriti dhe ne jemi sërish bashk në përtej rjetës, edhe pse sezoni sportiv ka përfunduar, volejbolli vazhdon me aktivitetet e saj, por sigurisht dhe ne si mision për të përcjell vlerat e saj. Megjithatë, pranë meje është janë dy specialistët e mi, Arjan Farka, përshëndetje, Artan Pogoni. Sigurisht dhe një eftuar e veçantë është trajnerja e ekipit së botit, Florita Shiba. Përshëndetje, faleminderit që jeni me mua në studio. Si që e lançuam pak më parë, ka qenë një javë që ka patur aktivitetet e saj edhe beach volley, por sigurisht në kuadër të përtej rjetës është edhe promovimi ekipeve të reja, që dikur kanë qenë pjesë e volejbollit, megjithatë janë lënë disi në hije. Do ta nisim fillimisht me trajnerin e Sopotit, për na folur në lidhje me nismën e saj, për të arrisjellë dhe njëherë volejbollin e Sopotit në fokus. Çfarë do thotë për ju, ju keni qenë vetë volejbollist e ekipit Sopotit dhe tani më riktheheni si trajnere për të arrisjellë në vëmendjen e sportit shqiptar? Mirëmbrëma, mirëse u gjeta. Në fakt, volejbolli në Librasht pothuaj se kishte humbur fare, gati 30 vite, që nga 91-shi, kur ekipi Sopotit volejbollit ishte tashmë në kategorinë e parë, edhe sigurisht që mori pjesë në 10 ekipet më të mira në vitin 91. Ishte sezoni 89-90. Për fatë keqë, periuda e tranzicionit sigurisht e la përgjysëm këtë sezon, sepse ishte sezoni 89-90, u bë faza e parë, ku ne u klasifikuam nër 10 ekipet më të mira, morëm vëndin e 5, edhe faza e dytë pastaj nuk u vazhdua më tej. Edhe sigurisht që tranzicioni bërit vetën, edhe gjithë shka mbaroj aty, me fazën e dytë pastaj nuk u vazhdua më, edhe mbas 30 vitesh, në 2021-shin, mbas ju interesova, do më thënë që nuk kishte më volejbol në Librasht, atëre thash, okej, shkolla ka, sigurisht që talente ka, kam shkuar në për shkollat e Librashtit, që ka dy shkolla 9-vjeçare dhe 1 të mesme, spikatën disa talente, sigurisht edhe dëshirat e nxënësve ishin, pa tjetër, edhe e filluam avash-avash me grup mosha, edhe vazhduam edhe sot jemi akoma pjesë e dy kampionateve që kanë qenë sezoni 2022-2023 dhe 2023-2024, ku mora pjesë me U20-at. Ju keni qenë vetë lojtare ekipit Librashtit, disa nga emrat cilët, sepse të paktën të rinjtë sotëm të cilët emrat më dëgjuar në atë kohë kanë qenë një Dinamo i atërshëm, kë element ka patur deri diku ekipi i Sopotit, i Librashtit të atërshëm, që ndoshta mund përcillen si emrat dikushëm të volejbollit shqiptar? Atër, volejbollin në Librasht, fillimet i ka në 76, 77, diku 78, me sa kam informacion, ku është spikatur Niku Zharri, që ka qënë pasaj pjesë e ekipit partë e Elbasanit, dikur. Më vonë pasaj janë spikatur kohën që unë ka marë pjesë, tek që kam qënë volejboliste në atë kohë, ka qënë Alketa Laze, ka qënë Miranda Mjeshtri, Brikena Hoxha, më thënë vajzat që kanë spikatur realisht në ekip dhe them që ne, kur kemi marë pjesë, dhe me thënë, kemi dalë nga klasat sportive, nuk kemi që, dhe me thënë, sepse kur është hapur në 75, 76, deri në 78, që është hapur ekipi parë, janë përzjedhur element nga shkollat, sigurisht si që kam bërë unë fillimet e mija në 2021-shin, kurse ne dolëm nga shkollat sportive, nga klasat sportive,
Siç është edhe projekti sot, do më thënë që ne e vazhdojmë projektin e ekipeve sportive të shkollave. Dikur kanë qënë klasat sportive. Qëfar të shtu ta marrësh këtë nisë për të rikthyer dhe njerën librash dhe për ta silë në vëmëndi ekipin e librash dhe pse për ta rinëngritur sërisht? Pati një indicje, një moment specifik që të bëri ta marrësh të vendim? Sinqerisht, unë nuk e dija që nuk kishte ekip volejbolli, librashti. Që ta dhe për gjithë teleshikuesit, ju patët një periud që u larguat nga Shqipëria, po, po, dhe kjo solli mungesën e informacionit që volejbolli Sapotit nuk vazhdonte. Nuk vazhdonte. Kam marrë informacion që është bërë një palestër e madhe, sepse në librash është bërë, nuk mund ta themi dot palestër, një mini pallat i vogël. Po, është me... është goxha, po, është... falë atyre që bashkisë sigurisht që kanë investuar në atë pjesë, edhe thash, okej, po shkoj, po flasë, po e diskutojmë, po e bëj si projekt, ja sugjerova bashkisë, edhe sigurisht ata ishin të gatshëm, do më thënë, dhe ne e bëm, sigurisht e bëm. Edhe njëherë. Mua më bëtë shumë qefi që një bashkëmoshatare imja, paka shumë. Unë jam qikë më i madhë, për gjithës e si kemi mbaruar në ato vite shkollën bashkë. Me shumë pasion, me shumë dëshirë, rikthehet në qytetin e saj, rikthehet në një qytet që nuk ka pasur një traditë shumë të madhe në volejbol, gjithës e si për të thënë, por ka patur nukleën e tij. Vajzat e librashtit kishin mundësit me eshin me sport. Kjo është shumë e rëndësishme, edhe në ditë të sotme. Që ato vajzat, ato familjarë që kanë dëshirë që vajzat merren me sport, pse jo, të keni mundësi, të keni një zysh, të keni palestër, të keni ca topa, ku të kaloj kohën e tyre në mënyrë të vlefshme, themi ne, nëpërmjet sportit gjithmonë. Është një kohë në fakt kur po përmendet disa emra, edhe mua merr ndërmend disa vajza alketa, për shembull, që arritua diktu me studentin. Pra, ka patur një brez vajzash që vinin edhe nga librashti për të luajtur volejboll edhe në nivele më të larta se ekipi nga cilin vinin. Do ta përgëzoja shumë Floridën për këtë nismë, sepse nuk është kaq e thjeshtë, unë e di që është e thjeshtë. Është shumë e vështirë bile. Që të shkosh të arrij, ngresh dhe njëherë nga fillimi diçka që është shuar. Është shumë kollaj të prishësh, është shumë e vështirë të arrij ngresh. Kanë bërë mirë që kanë nisur me hapat vegjël, me hapat modest, sepse kështu fillohet një punë për nesër, për të patur një perspektivë për nesër. Nuk di numrat, për të thënë sa vajza ka librash, disa njerëz janë të involvuar, do t'i di më mirë të zëresha. Por kam përshtypjen që sa më shumë vajzat tjenë të involuar, i bëjnë mirë qytetit, i bëjnë mirë vajzave, pse jo, edhe në për këto nuklat vogla, për nxjerë në kohën në talent për ekipet kombëtare, për ekipet dhe më prestigjioze në volejbolin shqiptar. Unë do të uroj që të mos pretendojnë me njërë dalin kampion, ta them këshu si shok, si mik, sepse është, do t'jetë shumë e shkurtë rruga, që ofse do të pretendojnë që vitën e parë, vitën e dytë, me dalin kampion, pasaj është qik problem, sidomos në Shqipëri, por do të përgëzoja shumë edhe atat si do t'ju ndimojnë, që do të nuk e ti mund tjetë bashkia e librashtit, apo jo, në Mosgabovsha, njerës, dashamirës, që t'kan hapu mundësin dhe nuk është ka që thjesht të t'hapin derën, ka shumë burokraci kë punë, ka shumë njerës që thonë, o, s'na lodhë me sportin, që duan volejbolin, e tira si këto. Bravo aty në rrath parë, po dhe atyre që të ndimojnë ty, sepse për të moskuar shumë largë, po ne dim shumë mirë që në shtete shumë të mdha që kanë volejbol shumë të madhë, volejbolin luhet nëpër provinca. Nuk luhet volejbolin sot në luhet, okej, edhe në krye qytetet dhe edhe qytetet mdha, por këto nuklat e vogla janë gjithmonë ato që japin, sepse ne kemi edhe raste tjera, që Rrëshenit, që Peshkopia, që janë qytetet vogla, por që kanë mbajnë qytetin gjallë, mbajnë ato vajzat atje, ne kemi patu edhe profesorët Rrëshenit tu për para, bën mirë, Ida, shumë mirë, që promovon këto që nuk duken, e disa rëndësishme është edhe këto të kënë dukshmërinë e tyre, të dalin në media, sepse jam i sigur që ato vajzat po të shofin sot, ato njerëzit duhet të të ndjekin, ata që të ndimojnë atje, për të kuptu që ne këtu po flasim mirë për to, për librashtin, po dhe për profesoreshën e tyre, që i rria tjek e koka atyre vajzave, kjo është shumë rëndësishme. Është vërtet, nëse një punë bëhet dhe nuk e mundësi ta pasqyrosh, duke ndo njërësit nuk e merë atë vëmëndin e duhur, është vërtet, është vërtet, dhe mendoj që këto ekipe të vogla, të ashquajtura të vogla, ka nevoj për një support shumë të madhë, aq më tepër për një mbështetje morale në rrath të parë. Pastaj
ekonomike, financiare, dhe gjitha me radh, vinë në sajt të punës dhe viteve që do të investohet. Pa diskutim. Arjan. Në vazhdim të këtij muhabeti, të rrjedhës së Sopotit, unë ndështojsha që pazli i madh i voleybolit nuk bëhet vetëm me ekipet e mëdha. Pra, bëhet edhe me ekipet e vegjel dhe unë do e përgëzoj e zyshën për iniciativën që ka marë, si që tha dhe tani, për kurajon, sepse nuk është kollaj të shkosh në një ambient mas kaq vitesh, në një ambient ku voleyboli është dukur fare, mas 30 vitesh është dukur fare, as i bin me njeriut dhe ta promovosh. Qytetet e vogla, pa dyshim që kanë talente në të gjitha llojet e sportit, Heida. Por duhet i kërkosh. Dhe ajo që është kryesorja, fëmijët kanë dëshirë të merren me sport. Ajo që është me vështira, si që kuptoj unë të paktën, janë prindrit që duen bindur, që fëmija duhet merret me sport, që ti anashkaloj të gjërat e tjera. Sigurisht, një sport, si që është voleyboli, për shumë në Librazhë, mendoj që të gjithë duhet a përkrajnë. Të gjithë duhet jenë pro këti sporti, sepse zhvillohet për të mirën e qytetit dhe për të mirën e fëmive. Sepse ato fëmi që kanë shkuar fillimisht ashti, gradualisht do vijnë fëmijët e tjerë se do filloj promovimi. Dhe ashtu si që thamë, si që tha dhe ju, ky promovim që i bëhet Librazhit është gjë e mirë, sepse kujtohen, rikujtohen dhe rikthehen prapë dhe qytetet e tjera të vogla, të cilat duhet ta fusin, jo vetëm voleybolin, por ne i flasim për voleybolin. Zysha Shqyqyr pas ka një fatë mirë që është bërë pallati aty, një mini pallati. Po, edhe ishte me parametra shumë të mirë. Është gjëja kryesore, sepse unë bashkë kemi shkuar në firmë, më zgabojmë, kemi luajtur në një ambient. Kushte. Nuk e di se vetëm ambient. Megjithatë edhe Fieri ka ndryshuar, ka ndryshuar, ka bërë një super pallat sport. Po, ka flas domethënë atëre, domethënë gjërat duhet të ndryshojnë, po duhet të fillojë edhe infrastruktura bashkë me zhvillimin, sepse nuk mundet të zhvillohet ekipi në qofë zyrtarët ka dëshirën e madhe, fëmijët kanë dëshirë, po ku të bëjnë? Po ndoshta dhe ata që kanë organet kompetente thonë, po s'ka fëmijë për çata ndërtojnë pallatin e sportit se s'kemi me çaj mbushim, ndonjëherë lind ajo pyetja veza pulën apo pula vezën? Po mirë, Dita, duhet menduar ndryshe. Po të marrësh për shkakun, po kalojnë në një aspekt tjetër. Te liçeni është bërë një pistë vrapimi, e cila nuk ekzistonte, por që ishte kërkesë dhe Luiza Gega, një kampione e jona, bën servitje atje. Dhe është një promovim i mirë për këtë punë. Tashti, në aspektin e fushës dhe të ambienteve sportive, duhet të promovojë të gjitha bashkitë, duhet të angrejnë, sepse kjo sjellë dhe pasaj dhe zhvillimin e atij sporti, që është voleyboli që u zhvillon në Librazhë. Tashti, unë prave përgëzoj zyshën sepse është një iniciative e tillë që dojë që kur ajo, dojë një qikë përkraje qoftë nga bashkia, qoftë dhe nga prindrit dhe nga qytetarët e Librazhit, që është një vëndi vogë dhe përhapet lajme shumë shpejt dhe njëzit janë më të priro për të marrë me sporti, pasaj fëmijët, për të angazhuar. Shu që... Po mbi të gjitha duhet shumë durim, kam përshtypjen. Durimi e kam morë parasysh për shumë. E kam pasur mjaftushëm dhe vazhdoj të kemë, sepse ne jemi përflojse. Zysha i ka durimin, sepse desa ka marrë këtë inisiativ, durimi është bronda dhe kësaj pjese. Jemi akoma, do më thëmë. Ashtu si që tha dhe tani, gradualisht, të fillojnë të zhvillohen, të fillojnë të heqin me hapat vegjel, dhe të shkojnë, pse jo, deri në një superiore, në nesër pas nesër. Kategorit parë, pas taj superiore. Po sigurisht, po sigurisht. Vitet për para janë. Sepse nuk është e mirë që të mungojnë një tradit, si që është Librazhi, për që ka qenë dikur, qoftë dhe para 30 vjetës. Nuk është e mirë që mungojnë dhe Dinamot shumë vite për femra. Fatmirësisht të mungojnë. A ka ekipet të tjere që mungojnë kategorit parë dhe superiores, nga ato që kanë qenë dikur, ju jeni më të mdhej në mosh, keni kaluar shumë me eksperienca në voleybol. Atere kanë qenë 12 ekipe
Në kërë që tani superiore luet me 8. Tashi luet me 8, do më dhonë janë 4 ekipe që mungojnë. Për shumë për të flasë për meshkujt është Saranda që nuk ka më ekipe. Saranda... Sa bim një gjirë edhe Saranda, po, fështetje. Unë për herë të parë kampionatin me Partizani kam marrë në Saranda, një play-off. Dhe Saranda ishte një pretendente në atë kohë për kampionatin. I mungon Saranda, Vlora i mungon... Tek meshkujt, meshkujt lamutari, po. Të femrat... Kanë, po e kanë kategorit të parë. Edhe atere nuk ka qenë se ka pas një ekip pretendent, ka pas më shumë zhvillim basketbolli në atë kohë. Por ama pse të mungoj edhe voleboli? Ka padur edhe qytete shumë të mëdha, krahasimisht që kanë padur voleboll shumë të mirë. Shumë tek femrat ka qenë Gjirokastra. Okay, e padur voleboll nuk ka. Nuk ekziston më fare. Ka pallat sporti, ka të gjitha Gjirokastra, ka voleboll, por po thuaj se ka shuar fare gjithë sportin Gjirokastra. Tashi po rikthehet edhe atje, po rregullon pallatin e sportit. Pra fillon nga infrastruktura gjë. Tashi ne nuk do luajm bien shi, por nuk rritot pa çadër. Ky është, domethënë, kjo është fillesa. Tek voleybolli femrave është dukur Krutja, një emër shumë i madh, por për te që Lushi është tjetër gjë, Krutja është tjetër gjë. Se janë, po duket sikur i ka janë më vete palestra e Krutjes që ne kemi luajtur në voleybol atje pa fund. Ne kemi parë këtë mbrëmje, nuk e di ç'po bëhet. Domethënë edhe atje duhet rregullohet. Ka patur qytete që kanë pasur, edhe Fieri ka pasur voleboll është rikthyer dal nga dal. Po, Fieri, në mos gaboj, ka vetëm u 20-ën pjesë marse. Ishte para disa sezonesh ishte në superiore. E, po, për fatë të keshë, tani nuk është më pjesë. Mirë, po, këshu do të egzistoj të këto. Shiko, e disi është puna, për tradit dhe për shumë kushte tjera, Tirana është e që do të rejë gjithmonë... Metropol. Elitën. E kështu funksionon vendi ynë, do të thonë shumë kushte janë më të mira mbase, ka më shumë hapësirë, shkollim e tjera si këto me radhë, ku vajzat gjithsesi stërviten diku atje ku do të jenë në paradat e tyre, por do të vinë, do të afrohen pranë skuadrave. Ky është një luks mbase për skuadrën e kryeqytetit, është një, por nuk bëhet asnjëherë keq edhe po të funksionojë kështu. Pse? Sepse jepet mundësi këtyre vajzave nëpërmjet sportit, nëpërmjet voleybollit, të arrin të vinë ndryshe në kryeqytet. Pra ka një veshje tjetër. Pra nuk vinë si çdo student i thjesht ose si çdo qytetar i thjesht që ndron qytetin dhe vjen, po vjen nëpërmjet sportit. Mbase me një pagesë, diku modeste, diku shumë të mirë, ne të mos harrojmë që nga qytet shumë i vogël, ku ishte shkrirë fare voleybolli, kushte mizerabël nga Gramshi, ka dalë një nga voleybollistët më të mirë në Shqipëri të gjitha kohërave që janë bërë. Po na bën krenar në arenën ndërkombëtare. Atëherë, ja pra që nga Gramshi, nga, do të them, nuk e di a ka ekip sot Gramsh, a merr pjesë me këto u, ka që u aq. Me grupmoshat. Po, me grupmoshat. Por ja që atje në Gramsh doli. Erdi 15 vjeç në Tiranë, u stërvit shumë mirë, arriti të ngrej, sakrifikoi shumë, rriti shumë pretendimet e veta, kapi majat. Po ja që është nga, atje lindi si voleybollist. Pse jo nesër nga Librazhdi ose nga një qytet tjetër? Sepse në qovë se ne do të shojmë vëmëndja shumë më e madhe, unë nuk jam fort dakord në atje të Tariani që prindrit duhem bindur. Unë kam bindje që prindit sot janë shumë më të informuar dhe shumë më të bindur se sa kanë qenë për para. Shte vështi shumë. Kanë, shiko, fakti që gjitha palestrat janë plot, nuk i bim fmit me zorë. A, fmit nuk vin vetë, i bim prindit për dore. Ne të dy, unë dhe Arjani në bazit e servisim ekipe moshash. Apo jo, i kej palestrat plot, të dalim sot Tiranë, ajde të shikojmë, po për gjithë një vend bosh, një orar bosh, ma thoni se shkoj e marun. E sigur, pra që do të thot, prindit janë, janë më të ndëgjësum për t'i hequr fëmijët nga teknologjia tjera si këto më radhë. A jemi të gatshëm ne që t'i ofrim një trajnik të mirë, një perspektiv të mirë, një voleybol gjithë përfshirës ku të ndjehen pjesë marës, jo të gjithë darin kampion, jo të gjithë janë talente nga ato që ne stërvizim çdo ditë, po të ndjehen pjesë marës, pa të ndrojë filozofia, të ndrojë do të dalë kampion me u kudi u 14-ën, u 16-ën, zihen e bën, nami zihen si ku që pëndodhë. Asgjë nuk ndodhë, këto vajza duhet kënë perspektivën e tyre, të ndjehen sportiste, ta dashurojnë voleybollin, sepse jo vetëm duke luajtur mund t'jesh pjesë, mund t'jesh pjesë edhe në përmjet gjyqtarisë, në përmjet gazetarisë, në përmjet të shumë, ka shumë statistikat e tira me radhë, apo jo, kemi shumë vajzë e kemi parë bashkë në përsala, që vinë e në ndimojnë, në për të gjitha këto ambjente, pra voleybolli ka vënë për gjithë. Nuk është e thënë që ti t'i eshë pjesëmarës me dalë kampion me veshë njido. Mirë, është njësë si gjithë fëmijët, po t'i pysësht qëfar do të bësh kur të rritë, shtë dhënë futbolista. Qunat kërësish, këtu po flasë për gocët. Pra ndaj po them që... Qiko, voleybolli është i vetëmi sport, unë e kam thënë dhe tjetër, ku deri në i farmoshë, servitë qunat gocët bashkë.
Pra nuk bëhet dot servitë futbolçi këtu në Gonca Bashk, nuk bëhet dot basketbol këtu në Gonca Bashk, voleboll luaj. Pse? Për shkak të mos kontaktit fizik direkt, të niveleve të ulta të rrjetës, të ca topave më të vegjël, më të butë që kemi ne, edhe të adrenalinës që t'jep sepse është një garë thjesht, është një sport që targeton. Pra, kështu duhet të jetë filozofia, themun, e gjithë rrethëve të Shqipërisë që të arrijnë të nxjerrin, të motivojnë këto vajza që kur shkoj ke shtëpia, ti thotë, o, ba, u knaqa, o, ma, u knaqa. Ajo është filozofia. Pastaj, për dalë talentet, le t'ja lejmë zyshës të zgjedhjet të librash, t'ja lejmë profesorit, ose edhe mu me modesti t'i zgjedhim atje ku jemi, që të themi kjo bën, ose kjo s'bën. Pastaj është tjetër gjë. Është e vështirë, Florida, të punosh me grup moshat në librash, po për më tepër ti afrosh që të vinë për të qenë pjesëmarrës të sportit volejbollit. Absolutisht nuk është e vështirë. Pjesëmarrja e fëmijëve është masive. Sinqerisht, unë në fillimet e grup moshave, flas 8 deri në 10 vjeç, kam pasur 30 fëmijë. Flas për sa është librazhdi aty. Më pëlqeu ajo që tha 30 fëmijë në librazh. Që në fillim, se pastaj? Në fillim, po. Më pëlqeu ajo që tha tani që volejbolli i stërvit edhe djem, edhe vajzas bashkë, dhe unë kam pasur edhe djem dhe vajza, kam pasur në këto grup mosha, edhe një disiplinë fantastike, kur u thoje që duhet vini gjysëmore për para, jo gjysëmore për shumë më herët, edhe më pëlqente kjo gjë, dhe më thënë, edhe vazhdojnë gjatë gjithë kohë, sepse sigurisht ne krijojmë ato grupet zinxhir, edhe tani që po mbaron, dhe më thënë, zusha, kur do fillojmë, po, ne s'kemi mbaruar akoma, kur do fillojmë? Dhe më thënë, dëshira është shumë e madhe e fëmijëve, sidomos fëmijët. Shkëputja, ideja që mbaron shkolla, do më thënë, thjesht shkëputja e shkollës, periuda pushimeve, vetëm kjo. Sepse nga 2021 që ju rikthyet sërish në librasht për të ngritur ekipin e Sopotit, deri më tani është një periudhë relativisht e mjaftueshme, ka spikatur një element gjatë punës, ndoshta e shikon me atësyrin që po, kjo ndoshta mund tjetë, ose këto mund tjenë disa, pse jo, për që një ardhë me volejbollit shqiptar? Shiko, në sezonin 2022-2023 unë kam pasur, faktikisht, por le themi që moshat e mëdhaja, flas, grup moshat që kisha unë U20-a që mora pjesë në atë kampionat, në këtë sezon 2022-2023, ishin pothuaj se tre vajza që spikatën libero, sidomos, unë kam punuar mjaftushëm me liberën, e pëlqej të punoj me liberën, nuk e di se, dhe më thonë, unë vetë kam luajtur pasuese, por që më pëlqen shumë që të punoj me liberën. Ishte dhe kjo vajza diagonaliste shumë, dhe më thonë, e pregatitur, nuk mu desh shumë pun që të punoja me të, sepse ishte gogja e pregatitur. A manë mojnë a bëj një liber, o të dhim të amarim atje, a manë mojnë se dy ka në pjegjëse. E kemi në Tiranë, e kemi në Tiranë, se vjetë që që do në vinë Tiranë, edhe sigurisht që ajo është... Ky përkushtimi, edhe kjo është shumë specifike, kjo që thotë Florida. Qo se ka treg sot, volejbolli shqiptar, kryesisht fillon pasuse dhe libero. Ne s'kemi as pas dhe as libero, sepse unë përreshtoj në zjeri që është një nga më të mija nga më nëzhe është fagu, të tirat janë derkë, këshu në kuptimin cilësi, në kuptimin ekip komtarë, që asëm gjithmonë, për shkuar on top. Dhe si, shumë mirë, në atjen librasht është njëra që ka qivë bëj libero. A, dhe ta investojmë, të nxjerë libero të mira, sepse ku ta gjemër? Kush bën pasuse? O burat japin para që të nga bëjnë i pasuse? Sepse ky është, ajo është më e mira. Ka emrin më të madhë, po. Kështë që tani, gjithmonë kështu do dalin këto gjëra. Në mënyrës sporadike, po kështu dalin lojtarët. Ne ti përmendë Bicin për para, që dolin nga Gramshi. Kështu do dalin dhe këto. Por gjithmonë dalë të muhabeti të biseda që bëri tani më për pare për punën e fifjes. Gjithmonë Tirana do të fifi këto lojtare. Detyrimisht, mbaron një farë shkolle, aty rreth e rrotull, librazhit, për shembull, nuk ka universitet. Shqo që ku të shkoj? Detyrimisht është do vini në Tiranë.
Nëse ka në Korçë, ka në Elbasan. Korçë dhe Elbasan, për nuk ka të zhvillim. Nëse më okej, edhe ati ka volejbol. Edhe po vajtë në Korçë, ka volejbol. Edhe po erdhë në Elbasan, ka volejbol. Me gjitha të duke që kur Tirana ndë njërë... Por që Tirana gjithmonë është një vënd që... Në fakt, provincat e luftojnë gogja Tirana. Tirana, pa diskutime, edhe prej mundësive të punës më shumë. Shatrat janë afër Elbasanit që studiojnë, do me thënë, po fëmijët që vinë nga shatrat, sigurisht që studiojnë në Elbasan, kurse qyteti, provinca, do më thënë, fillojnë edhe synojnë në Tiranë gjithmonë. Ju ka ndikuar këtë fakt, ju përmëndët pjesën që kur keni qënë pjesë e ekipit të U20-ës, këto tre vajzat nuk janë më pjesë e ekipit, kjo përshkak se mbushën moshën dhe u deshë të largohen? Jo, në fakt e kishin moshën për të vazhduar, por... U drejtuan drejt Tiranës edhe nuk e patën atë dëshirën. Unë faktikisht i ftova që të ishin edhe një herë pjesë. Pse jo? Nuk janë pjesë edhe një ekipi? Jo, nuk janë pjesë ekipit. Ndoshta janë mundësitë familjare ato që ndoshta nuk e di domosdoshmë, por që komunikimet që kanë bërë, kam dashur që ato të jenë pjesë edhe një herë e sezonit, sepse moshën e kishin akoma. Por që nuk u bëhe mundur. Ju ndër vite keni parë ekipe të ndryshme, përmëndën pak qytetin e Gramshit, si Erblira Bici, që është një emër i madhë. Ka patur një ekip specifik që ndoshta kanë zjerë më shumë talente ndër vite? Për Shkopia. Okej, Korabi, po është. Me të madhin Bashkim Lala, për ta kujtuar sot, sepse kemi rasin, kujtojmë edhe njerës që nuk jetojnë më, me të ndjerin Bashkim Lala, kanë zjerë lojtarët ekipit komtar, por lojtarët cilësore të ekipit komtar, ka furnizuar më vonë, po thuj se gjithë skuadër kryqytetit. Me lojtarët cilësore, po flasim gjithmonë, se nuk do shiko, të vish nuk është ka që thjesht. Do me thënë, e di si është kjo lidhja që të përshemull the mund, duhet të egzistori, përshemull Florida, ose ekipi Sopotit sot, duhet kjetë një vëmëndje për këto vajzat që do të bëjnë pas moshës. Që do të thotë, pse jo të atrasim njërë trajnerin e Kudiun, Tiranës, Viti Shofije, pse jo trajnerin e Bërletit, pse jo trajnerin e Partizanit, ku të shkojnë këto në Tiranë, po, o profesor, ajde shi i vjerë, ose kur këtë ndeshje, sepse dërprerja karierës, në i moment sektuar, në base mund të lëmë jashtë në një që se kemi parë në njerë, në i vajzë që mund të ameritoj tjetë, pjesë e një strukturët e ekipet të kryqytetit, për t'i dhe vëmëndin dhe asaj. Po se ditëm, po se pam, nuk kemi si ta shpikim, në më këte gjë. Kështu që për te i tjera që është ekipi komtar, a i që duhet të bëj dhe të tila selektime qofte edhe për t'i dhe një spunto ekipit të qytetit ku, shiko se kemi dhe atje liberalit, ti marim dhe dy vajzë nga ato. Pse jo, letë bëj një stage, letë tje një seleksionim, se këthe e në qytet, mase duke i fali bluze, e thonë isha me komtaren. Të shi gjithë ndërë, kanë ekipi komtare. Pa diskutimi, sa rritja më madhe për një po ndërën të vazhdojmë të lasim qësa më gjatë do gjimë shumë mënyra, sepse ka pa fund, për ta motivuar, për ta rimotivuar dhe njerë. Do me thënë, mos arrojmë një gjë, një fakt, që zakonisht vinë Tiranë, thonë ju, po jo, unë di një rast, që në fakt është unik, që ka nikë ka Tiranë dhe ka shumë Rosherin, ka talë kampion. Një tufë e madhe nga Tirana, ikën nga Tirana, shkuën në Rosherin dhe me gjithë trajnera, dhe do në kampion atje. Dhe jo njëherë, po kanë ndërvite, kanë shkuar atje, se i ka gjithë mundësin qytetit Rosherit. E ka bërë parat, e bërë një shka. Do me dhënë që është bugjeti që i afron. Pa tjetër. Pa diskutim. Florida ki qënë jo shumë larkë, para pak kosh edhe pjesë një trajnimi për trajnire të ri me eksperienca nga trajnir të huaj, një nismë kjo e Federatës Shqiptare të volejbolit për zhvillimin dhe përmirësimin e trajnirve, por sigurisht edhe të grup moshave. Do të flasim shkurtimisht, shumë shkurt, sepse koha nuk na premton shumë në lidhje me këte eksperiencë, por sigurisht edhe duke qënë se jemi në javën e grumbullimit komtareve të moshave të U18 dhe U20 për femra dhe meshkuj. Si ishte të ishe pjesë e këtyre trajnimeve, sigurisht të besohet për të investuar të kju se jo për qënë trajnjerët e së ardhmes edhe për ekipet të tjera? Letë themi që ishte një fat i madh të ndjekësh stërvitjet dhe t'jesh pjesë aty e trajnerit madh tashmë i riu, Julio Velasco. Ne patëm fatin të marim pjesë të këto seanca stërvitore. Ekipit partë të komtares italianet femrave, një eksperiencë e paharruar, sigurisht, një punë fantastike, falimderit federatës që jep këto mundësi, sigurisht,
le të themi që ishte një eksperiencë që unë nuk kam për ta harruar, sinqerisht nuk kam për ta harruar, sepse trajnime të tjera sigurisht do vinë, do jenë në vazhdim, pothuajse gjatë gjithë muajve në vazhdim. Eksperiencë e bukur. Le të themi që vërtet ishte një eksperiencë shumë e bukur, sinqerisht. Ida, bashkë kemi diskutuar edhe më vete, edhe e unë jam nga ato që kam thënë që në qoftë se Federata Shqiptare e Volejbollit ka bërë pundër vite, ka bërë disa gjëra, kjo është gjë më e mirë dhe më e duhura që duhet të bëj për kualifikimin e stafit trajner. Florida ka jetuar për periudhë gjatë në Itali. A se ka çuar kurrë për mend duke jetuar atje që mund të shkonte në herë në stërvitje ekipin kombëtar italian? Është e pa imagjinueshme. Unë mendoj që janë me fat, unë mendoj që duhet ta shfrytëzojnë shumë mirë këtë fakt. Unë mendoj që ky brez i ri trajnerësh që po çon Federata duhet kthehen, jo për të thënë që Roma ishte e bukur ose Milano ishte e bukur, se këtë e dim, por për të kuptuar se ç'ndodh atje, çfarë lloj stërvitje, çfarë lloj filozofie ka një nga kombëtarët më të mëdha të botës. Të shkosh shikosh stërvitjen e Velaskos, unë kam bërë fshehur ose dikur, kam qenë unë i ri me ca miqtë e mi, mezi më kanë futur me pallat sportin i Cepa, s'e lejon të kërkën. Të shkosh shohësh Velaskon sot atje, është i fat, besoj. Po jo ta shohësh si Velaskos, është plagë 73 vjeç sot. Nuk ka ndonjë gjë të bukur për tu parë. Por të kuptosh cila është filozofia dhe çka ndodh. Përveç se këtë që po bën Federata dhe bravo që po e bën, unë do të thoya që te Federata duhet ta shohë si model Velaskon ta shtyp për ekipet tona kombëtare. Ç'po ndodh në Itali? Kanë rikthyer një 73 vjeçar dhe herë në krye të ekipeve kombëtare. Shumë kampion i madh. Edhe Feve de Giorgi ke meshkujt, edhe ky Velasco ke femrat. Kanë grumbulluar 30 vajza në ekip kombëtar. 30. 4 libero, 4 pasuse, 4 diagonaliste me pasin, qendra, nuk e di, nami. Por ajo e veçanta shumë e madhe që ka bërë Velasco tek femrat, është që ka marrë 4 trajnera ndihmësa, që janë emra shumë të mëdhej të volejbollit italian, janë kampion për vete, Barbolinin, Bernardin, i ka bër vërtet dhe Santarelit që doli kampion po i tha se Velasco diton ti profesor ata. Nuk vi dot se kam kombëtar i Turqisë. A, ka, pra të marrësh, shive çfarë frymë bashkëpunimi ka. A, gjithë trajnerët atje janë të gjithë në shërbim të ekipit kombëtar të volejbollit. Pavarësisht se kur luajnë atje në fush janë kundër njëri tjetrit, pavarësisht se njëri mund të thotë, "Ore, kam dalë dhe unë kampion si Velasco, pse duhet jemi dytë?" Se këta konsiderohen të dytë, të tretë, kështu si si ndihmësat e tij, po. Por ka arriti më në fund Velasco, që ti ul nga mend e kokës në kuptimin e mirë të fjalës dhe ti thotë, "Ore, është volejbolli italian, nuk është volejbolli Velaskos. Hajdeni të ndihmojmë ekipin kombëtar të kualifikohet për Olimpiadë." Tashti kanë shkuar dhe janë në Antalja për kualifikimin. Tashti mundësia me 30 vajza dhe besoj se Florida i ka parë. Po, po. Që janë gjithë italiane. Ë? Tashti katër trajnerë më të mirë. Ku nxjerrin dhe një nga, si themi, ka dal kampion ke meshkujt, ka qenë ke futbolli, nuk e di ku është, e vjen në krye të projektit. Se edhe kjo ideja që jamë se është i vjetër, apo se ka kaq vite, unë nuk mendoj kështu. Unë mendoj që të marrim më të mirën e atyre çka kemi ne në volejbollin shqiptar. Pse jo dhe Federata tashti e jona të filloj dhe ta mendoj kështu, që të thotë, ore, një grup trajnerësh që bën ekipin kombëtar nuk e bën njëri. Po, pa diskutim. Federata është ajo që duhet t'i hap hapësirë, t'i thras dhe t'i jap mundësinë që këto të selektojnë edhe librasht. Pse jo edhe ke Skënderbeu, që është kampion, a? Pra nga fundi ke Maja, për të nxjerrë ato vajza, un kam përshtypjen se për selektuar 30 vajza nuk është e vështirë as Shqipëri. Për të nxjerrë 30 shqiptarë që kanë qejf të luajnë volejboll, nuk është e vështirë. Për të thirrur edhe ato, për të bërë një ekip kombëtar, për të thirrur ato vajza që luajnë jashtë shqiptare, ose që nuk e kanë pasaportën shqiptare, por duhet rithirrur për ta marrë, për të luajtur për kombin e tyre, unë mendoj që ka ardhur momenti që edhe tek vajzat të kthehet vëmendja sepse u bë një periudhë shumë e gjatë kohe që nuk po grumbullohet një herë ekipi kombëtar trajnera. Kampionat kombëtar bëhet, dalin kampion, okay. Me të huaj. 31 të huaj kanë hyrë dhe kanë dalë këtë vit kampionat kombëtar shqiptar. Një import i tillë s'kishte ndodhur ndonjëherë. Tashi 31 lojtar shqiptar, meshkuj dhe femra, nuk e di ku janë. Ai s'kan luajt, nuk kanë prek top, apo jo. Se është me prekje topi kjo punë, është edhe. Tashi të paktën vera është përpara. Italinë ke, po e ndjek si model se po shkojnë këto gocat e çunat, po e shohin se çfarë bëhet atje. Me edhe këta të gjithë. Para dy ditësh ne pap u i zëtëm bashk, apo jo? Po. Ku dy tani italian grumbulluan gjithë çunat që kishin qenë pjesë e këtij projekti, se ka që vjet që ka filluar kjo vajtje e trajnerëve tan atje dhe i kanë kontingjent gatshëm tashti. Ë? Pra, ekipi kombëtar nuk ka se s'ka më trajnera.
Duhet bashkëpunimi i gjithëve që ne përfundimisht un jam i namëruar ta shoh njerëz Shqiprin të paraqitet drejtësisht në aktivitetet ndërkombëtare me ekipet e para. U bëm 70 vjet që nuk e shohim më voleybollin e femrave dhe janë 3-4 të mëshur në stadion. Megjithatë federata po vjen të punojë Arjan diçka të fundit shkurtimisht në lidhje me të gjithë situatën? Jo, kjo është gjë e mirë edhe nga federata për vajtjen e këtyre trajnerëve dhe zhvillim se ne kemi parë mbaj mend atëre diku nga vitit 86-87 që u bën seminaret e para për marrjen e licencave, ishte gjë e bukur. Edhe në më vonë edhe një trajner italian që më thon drejtun si mbaj mend emrin tash, foli dhe erdhi dhe në Universitetin Institut i Fizkulturës që është atëherë Universiteti i Sporteve sot. Dhe pati një farë zhvillimi, do më në këto japi janë sponto që të japin të zhvillojnë në përgjësi. Sigurisht, ashtu që thotë tani, edhe këtu gjenë, por është ajo që hyrja e të hujve është i qike... Është problematike. Unë do ju falenderoje që shqit me mua në studio, falemderit shumë Zysh Florida, falemderit... Vioni që ndroni me ne, sepse jemi në pjesën e dytë me një panel shumë interesant. Vioni që ndroni me ne. RTSH 24 rikthehet në krye të garës për lajmin e fundit. Studio dhe infrastrukturë re. Stafi dedikuar dhe profesional. RTSH 24 do të thotë paanësi, profesionalizëm dhe cilësi maksimale. Sepse ne jemi edhe historia, edhe jatmja. RTSH 24, burimi më i besueshëm për informimin Shqip. Jeta ime në 90 sekonda, një emision për njerëzit e thjeshtë të qytetit. Së shpejti në RTSH 24. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Shqipëria Inteligjente. Jemi në qytetin e Vlorës dhe tashmë në studio ne kemi zhvendosur në një pamje fantastike për të bërë një bisedë dedikuar këtij qyteti. Ne kemi menduar të krijojmë një paketë financiar, se si të suportojmë këto biznese të reja, gatë të rinj, me qëllim që të qëndrojnë qytet. Shqipëria është modernizuar shumë. Po zhvillohet dita ditës, mundësitë e punësimit janë shtuar shumë. Shqipëria po dhe Vlora qartë për Vlorës është futur në destinacione turistike që e klikon nga çdo vend i botës. Kënaqësinë që thjep një gjë kur ti ndërton në vendin tënd, nuk besoj se është njëjta gjë me kënaqësinë që thjep diçka që ti ndërton në Itali apo Francë apo Angli, kudo qoftë. Vlora është një destinacion që është një paketë plot dhe ofron gjithçka në këtë paketën e plot. Ne jemi duke planifikuar gjëra fantastike, të referohen të rinjve, profesionistëve dhe të gjithë njerëzve që duan të investojnë në këtë vend. Do i sugjeroja të gjithë atyre që janë me dy mendje, edhe që janë njerëz që duan të vinë në Shqipëri, pasi është vendi i mundësive. Është bëqmos për pashën dhe për bashkëpunim në të rajon. Nuk dhe zilni ju, kryetarin, tuaj duhe zilim ne. Po, serios, tu ka lidhje fare. Një ringritje të Partisë Demokratike, jo vetëm për demokratët. Do gjë që bën Lulzim Basha është diktati Edi Ramës. Cili do që bashkëpunon me qeverin, ka bërë zgjedhje në eti. Faktori shqiptar është një faktor kontribues i paqes, i sigurisë dhe i stabilitetit.
3D në Radio Televizionin Publik Shqiptar. Drejtjet, dilemat, debatet me Dudushin. Një shpirt rinor pa diskutim pjesë e panelit të dytë për te rjetës është Leonardo Dodaj. Përshëndetje, faleminderit që e pranë meje. Është voleybollist në një ekip slovak dhe dy voleybollistet të tjera, të cilat janë njëra është pjesë e ekipit të Tiranës, Kleida Kodra dhe sigurisht Anja Sheha. Përshëndetje, faleminderit që jeni me mua. Janë bërë pjesë për te rjetës për faktin se në qytetin e Vlorës, në kuadër të Vlora, qyteti i sportit për vitin 2024, një sër aktivitetesh janë zhvilluar ndërto dhe beach volley ku vajzat kanë marrë pjesë dhe kanë fituar vendin e tretë. Na flisni pak më shumë në lidhje me këtë eksperiencë, sigurisht ty pyes pak edhe për pjesëmarrje në këtë kampionat, në këtë sezon, për ty, Kleida, si ka qënë? Po, ishte një sezon i gjatë, me shumë ngarkesë emocionale, kaloi i mirë, po dhe me pak vështirësira, unë mbyllë më në fund, dhe tani morëm pjesë në këtë aktivitetin që organizuar në Vlorë, bashkë me Anjën. Ju përfaqësuat Universitetin e Sporteve të Tiranës. Si u duk gjithë organizimi, ishit goxha pjesëmarrës në këta aktivitet, rreth 120 student nga shumë universitete, ishin pjesë? Ishim goxha student që morën pjesë, kaloi shumë bukur gjithë aktiviteti, s'na la koha me thënë drejtën që të rashi, edhe po përfundoj mirë, përfundoj, morëm dhe vendin e tretë bashkë me Anjën. Anja është pjesë e ekipit të grup moshave të tjera, nësë apo jo Anja? Të vitë mbylla. Ishte vitë i fundit. Po, presin futemi në ekip parë. Ku aspiron këtë vit? Nuk e di, ose të Tirana, ose të Partizani, shofi. Tek një nga këtë të dyja. Që shpirtërish ku do të dëshirojë ta kishtë të të Tirana, besoj. Duke qënë se jeritë në kampin barë dhe blu. Po kjo eksperiencë universitetetve të sporteve, cilët merë një pjesë në këtë kampionat të beach volley, një bashkëpunimi i bashkisë Vlorës, bashku me Federatën Shqiptare të Sportit Universitar, për gjithë këtë pjesë marje, në të regomë shumë bikë këtë eksperiencë. Ishte një eksperiencë shumë e bukur, u knaqëm shumë, kishte emocionet e veta, kishte goxha garues të fort, ndeshje goxha të bukura të forta, finalet gjithashtu, gjysmë finalet. Ja kaluam mirë, goxha, sidomos dhe me pjesëmarrësit nga Italia, u miqësua më shumë. Në fillim kishim atë frikën e ekipit italian, se dhe ndeshin e parë në ra me Italinë dhe e morëm qik me frikë. Po, dollëm po, 2-1. Po, kampion pastaj u shpallën në dyshja Kosovaret. Si ishte, duke qenë se Kosovaret nuk para të falin të pitë volin. Po, ato është një goxha vite eksperiencë, ashtu si shtanë dhe vetë, normal. Sepse kanë shkollën fikse për të marrë me beach volley. Pavarësi se nuk kanë detë atë jasjeneve që të meren me beach volley. E kuptoj. Po, Kleida, për ty, duke qenë se ke qenë pjesë e Tiranës, sa kanë ndikuar? Kjo pjesëmarrje, sigurisht është një pjesëmarrje plus, edhe pse luan në kushte jo të barabarta, duke qenë se në beach volley e praktikon në rënë, ndërko që volejbolli tamam luhet në parket. Ka qenë e vështirë kjo ambientimi në të dyja skajt? Është e vërtet, se të vishë direk nga parketi në rërë, do ato ambientimi në vetë si fillim, do të stërvitesh pak para se të ndeshesh, por që neve nuk është se ju përkushtuam shumë në fillim, e morëm e qef, do marim pjesë për qef, edhe morëm pjesë edhe dojnë në vëndit tretë. Por, kjo mbështetja e vetë Federatës Shqiptare të Sportit Universitar, sepse ajo është një federatë goxha e madhe që në vetë vete ka shumë shoqata, gati të gjitha universitetet cilët kontribojnë për këto aktivitete. Sa keni patur një mbështetjen edhe të kësaj federatë, por sigurisht edhe vetë Universitetit Sporteve? Po, çështë e drejta, nuk kemi pasur atë vëmendjen maksimale, atë vlerësimin me bazat materiale me gjitha, por që aktivitetet janë në organizuar me ato që kishim mundësi. Tani, duke qenë se beach volley organizojë në Vlorë, ishte një dëshirë që po merje pjesë në beach volley, apo se po merje pjesë në Vlorë? Për dyja bashkë, po kryesoria... Po, kryesoria se ishte organizuar në Vlorë, edhe dëshat isha me pa tjetër aty.
Po, për ty Anja, si lindi kjo dyshja fantastike, nga nisi gjithë kjo? Unë kam pasur mendimin që vjet me thënë drejtën që të bëja një dyshe me Kejdën. Dhe thjesht i thash që shiko do bëhemi bashk te ky kampionati, si thua, dhe thjesht okay, bëm disa javë stërvitje bashk, ku kishim mundësi. Dhe ja dolëm deri diku. Kishim mundësi dhe për më mirë, po. Mirë, sa thanë. Çdo vit rritje graduale, pse jo, ambientim me njëra tjetrën është goxha bukur. Leonardo, se si më vjen të thrasë, duke qenë se kam thirrur gjithmonë doda. Ti ke praktikuar beach volley këtë periudhë apo ke qenë fokusuar në kampionatin që ke zhvilluar? Jo, gjatë kohës sezonit sportiv, ku jam po luaj jashtë, do të thënë jam i fokusuar vetëm tek parketi, por shpresojmë tani verës në bandë një kampionat ku mund të luajmë dhe mund ta shijojmë gjithashtu edhe verën, pjesën e verës dhe të plazhit. Patjetër, golemi një herë sezonin e parë i beach volley. Por është diçka e mirë që po jepet rëndësi edhe beach volley viteve të fundit. Po. Dhe nuk po e lënë mbas dore, sepse ka talenta dhe kanë të rinj që shprehin dëshirën për të luajtur, për ta shijuar. Dhe është diçka pozitive viteve të fundit që po merr beach volley në Shqipëri. Ka mundësi për më shumë, për organizimet e kampionate, sepse grup moshat si tek djemt, si tek vajzat janë dhe kanë atë dëshirë për të luajtur, por shpresojmë që të mbahen dhe kampionate ku përfaqësohemi edhe Shqipërinë edhe të pjesë e Ballkanit, qofse kualifikohemi për të vazhduar më tej në Europë, është diçka pozitive ku i mungojnë këto lloj kampionatesh sidomos Shqipërisë. Kosova shumë, domethënë, nuk ka det dhe prap po organizon kampionate dhe po stërviten dhe po marrin pjesë për Ballkanjadën dhe kanë rezultate. Mirë, dhe Tirana nuk ka det dhe ne kemi bërë në sajt të Bashkisë Tiranës një kampionat dedikuar tërësisht të beach volley edhe në sheshin Skënderbeje, pa diskutim pati goxha pjesëmarrës. Doda, për gjithë ata që nuk kanë arritur ose nuk din më shumë se çfarë ka bërë Doda këto vitet e fundit që nuk është parë në kampionatin shqiptar, specifikisht diçka të shkurtër në lidhje me eksperiencat e tua, duke qenë se fillimisht e ke nisur me voleybollin e Farkës, më pas ecuria ndër vite? E nisëm te Farka dhe domethënë gjithmonë dëshira ishte për të luajtur në ekipe të forta në pre-Europë. Dhe gjithmonë objektivi dhe qëllimi ka qenë që të vazhdoja jashtë në ekipe më të mira. Por pas Farkës kalova tek ekipi PES në Kosovë. Ku aty dolën kampion. Ku shpallën kampion këta ata këtë vit. Po, janë shpallë kampion 3 vite radhë. Thjesht, po. Që kur isha unë deri tani janë kampion. Kam të mbarë në pe. Po, pa diskutim. Edhe ishte një sezon shumë, domethënë shumë i mirë. I marrëm të gjithë kupat, kupën e federatës, kampionatin dhe kupat që mbajtën në Kosovë. Dhe pastaj pata oferta, dhe me ofruan përsëri për të ndetur në Kosovë, gjithashtu edhe në Shqipëri kisha oferta nga klubet titullare, por synimi ishte të vazhdoja jashtë. Pse ky synim? Pse insistimi për ti kur edhe për zhvilluar një voleybol jashtë Shqipërisë? Çfarë të pengon ose çfarë të motivon më shumë për të qenë jashtë dhe jo në Shqipëri? Jashtë vlerësohesh. Po mendoj mirë, se pas kur duash të kthesh nuk do të marrin këta. Jashtë vlerësohesh për atë ç'a bën dhe merr atë ç'a jep. Dhe je më i fokusuar drejt objektivit dhe nuk ke obligime të tjera sikur mund të jesh në Shqipëri. Dhe po, bën domethënë sport profesional. Sport profesional. Dhe kushtet janë më të mira, organizimet janë më korrekte, si dhe gjithashtu pjesa e stafit, pjesa e ekipit, pjesa e lojtarëve që janë të fokusuar vetëm në sport dhe nuk bën një punë të dytë. Ka dhe lojtarë që bën punë të dyta, por janë të rrallë. Dhe ekipet që janë pretendente në Europë kanë sportin primar. Dhe kjo gjithmonë më shtyu që të vazhdoja jashtë, të ngjitesha në nivel dhe të bëja një karrierë jashtë, të zhvilloja karrierën jashtë dhe të ngrihesha jashtë. Nga Peja pastaj u në Hungari. Në Hungari, okay. Kam ndenë në Hungari 2 vjet. Aty ishte një, domethënë, aty shpërtheva, le të themi, dhe ishte viti i dytë në Hungari, ishte një vit shumë i suksesshëm ku luajtëm dhe finale dhe dolëm në vend të dytë. Aty kam qenë me lojtarë shqiptarë kur kam nisë në Farkë me Amarildon dhe Redin, Koçi. Red Koçi dhe Amarildon dhe Filiu, po.
Dhe pas Hungaris, nuk doja të lëvizja në një vend tjetër dhe firmosa në Sloveni, një kampionat shumë i fort dhe pretendent dhe gjithashtu janë të tretët në Europë. Dhe tani, të shohim, kam bëllë kontratën në Sloveni. Po presim... Ka patur një kërkes, ndoshta pse për të rinovuar kontratën? Më ofruan të rinovoja kontratën, por kam disa oferta për më të mira për diku tjetër. Ah, interesant. Kampionata më të forta dhe... Gjithmonë është kjo, më shtyn kjo pjesa e kampionateve më të forta, më shtyn për të vazhduar më tej. Se shikon si diçka që mund të të rris. Po. Gjatë këtij rrugtimi, je vetëm 23 vjeç dhe eksperiencat kanë qenë goxha të mira. Ku ke parë më shumë vështirësi, apo ku ke parë diçka që të ka bërë të ndihesh më mirë, që ke patur më shumë lehtësira, ke patur më shumë mbështetje dhe mirëkuptim, dhe diku që ka ceduar, ndoshta ka patur momente që mund të kesh thënë, ok, këtu nuk e bëra zgjedhjen e drejtë, duhet të kishe shkuar diku tjetër. Në një vit, le të them, në një sezon sportiv, të gjitha ndodhin. Momentet e mira, momentet këqija, ka vështirësi, ka... Ti da pohon me kokë. Gjitha janë këta në pjesë e sezonit, por mund të veçoj vitin e dytë në Hungari, kur bëm një sezon të shkëlqyer, dhe targeti jonë ishte të kap një vendin e katër, por sepse voleybolli luhet në grup kolektiv dhe ishim të gjithë në një mendje për të shkuar drejt finales dhe për të luar dhe për të fituar. Gjë që ndodhi, shkuam në finale, por eksperjenca bën të vetën. Mund të veçoj se eksperjenca më të mirë në Hungari, por edhe këtë vit në Sloveni ishte një sezon shumë i mirë, ku morëm dhe pjesë në Challenge Cup, ku kaluam 2-3 faza, ishte shumë që pozitive, luajta me ekipet të Qipros edhe të një nga ekip nga Spanja, gjë që i rritë vlerat civilis një sportisti. Dhe kritika në ose momente të vështira... Një shumë pozitive ose të vështira. Të vështira, gjdo vit mund të ketë vështirësit, mund të ketë atë... Po një që ke patur pak më shumë, që të kujton një vuajtje pak më të madhe, apo një sforcë më të madhe? Nuk mund të quaj një sforcë, sepse që gjithë vitit është sforcë, por në pej, gjatë sezonit të fundit, pata një lëndim. Dëmtimi. Po, dëmtimi që më mërziti, sepse gjithë vitit nuk ishim asë një humbje, dhe në fundu lëndohet dhe dojtë vazhdoja dhe në finalit që t'jepja maksimumin dhe t'jepja rezultate pozitive. Këtë të Kosovës, këtë pjesën e lëndimet mund të që një situatë keqe, po që në sport ndodhin lëndimet. Tani me gjithë këtë rritje që ke pësuar, kush është objektivi i dodës personal? Kush është synimi më i afërt? Nuk po e them fikse fare se ndoshta nxjerr ndonjë ekip që ti mund të bësh pjesë ose mund të jesh pjesë e merkatos, por dëshira jote më e madhe, po e afërt sigurisht, se nuk mund të themi çfarë aspiron Doda një ditë të bukur. Dëshira ose qëllimet janë për të luajtur në Europë dhe për dënë maksimumin në Europë dhe pastaj përgjigje diplomatike, emre ekipi nuk më dhe. Jo, por së shpejtë të bën edhe konkrete përgjigje ekipi. Edhe besoj që lajmin e parë do më japësh mua. Po, patjetër. Në qoftë se vi prapë në emision këtu. Po, pa diskutim. Pjesë e rrjetit radio televizionit shqiptar jemi që kështu pa diskutim ekskluzivet e voleybollit vetëm mund do t'i marr. Për ju vajza, duke qenë se tashmë ka përfunduar edhe ky sezon, por sigurisht nuk mund të jetë shumë herët, nuk mund ta quajmë që është shpejt për të vijuar dhe për të menduar për të ardhmen. Keda personalisht, ku ke dëshirë, ku aspiron, të kush ekip të jesh pjesë, apo ka ndonjë ofertë të cilën ne mund ta zbulojmë deri diku pa prishur punë? Momentalisht nuk dua të deklaroj asgjë, sepse nuk kam vendosur akoma asgjë, por gjithmonë për një sportist është të shqiptari vetëm lartë të vejë në një ekip që pretendon gjithmonë në për të qenë titull kampion. Se dita një të shofim, që para kam Ballkaniatën në U20-ave, këtë do të marrë pjesë aty dhe mrapa do të vendosë si do vazhdoj për sezonin arqë. Oke, të ndalujmë pak, duke qenë se dhe me panelin e pare diskutuam pak pjesën e Ballkaniatës, e grupë moshave, sigurisht edhe trajnimet që po i bëhet trajnjerve më me eksperiencë.
Si është gjendja pak a shumë, atmosfera e grupit, duke qenë se kanë filluar nga pak pjesë e seleksionimeve dhe... Po, momentalisht kam parë që janë seleksionimet e moshës 18, ato do të zhvillohen në fillim, mrapa jemi neve, mosha 20, që do të marë pjesë dhe të shofim objektivat të gjithmonë janë për të arritur fitore, pavarësisht se është shumë e vështirë, sepse përballesh me ekipe me nivel më të lartë se Shqipëria. Ju jeni në grup me? Ne Ballkaniat, me ekipet e Ballkanit, edhe të shohim tash rezultatet. Besoj se do të zhvillohen në Itali grumbullimet, mbrapa do të përfaqësojmë Shqipërinë këtu në Tiranë, besoj. Me sigurisht, dhe ne do t'ju ndjekim. Anja, the pak a shumë që dëshiron të jesh pjesë ekipit të Tiranës apo Partizanit. Me gjitha të ndonjë bisedë konkrete apo diçka për momentin? Aktualisht jo ende, po presim edhe pak. Besoj se nga fundi korrikut një gjë e tillë do kem finalizuar diçka. E kuptoj. Për ty Donda më thej që dëshiron pjesën e Europës pa diskutim, me gjitha të nga ekipi që ishe pjesëmarrës, cilat janë ato gjëra që fitove më shumë ti përpos pjesës nivelit të volejbolit? Po, mund të në pjesë këtë vit mund të themi, kishte momente ku duhet të bëja dhe pjesën e liderit një disa ndeshje, ndeshje të rëndësishme, dhe kishte ndeshje që isha titular dhe vendimtar në disa pikë shumë të rëndësishme, por edhe gjithë lojës. Kuptova që, do më thënë, nuk është volejbolit, nuk mund të lush vetëm, nuk mund të kesh atë egoizmi dhe ti marrë gjithë piket vetë, është e pa mundur. Dhe këte kuptonë me kalimin e kohës, sepse kur ishme Farkë ose në Pejt, donim që ti merënim gjitha piket vetë, me që të dhe kuptuat të, ashtu si kurse kuptoj edhe unë që pa tëftuarit e mi nuk mund të bëjt do të një emision tërsisht për volejbolin, po pa diskutime dhe pa ju spektator cilët në ndishtni gjithdo të hënë në rjetin e radio televizionit shqiptar, kjo ishte dhe për te rjetës për ditën e sotme, së bashku do të rritakohemi sërish të në ardhme, dera tërë, bërëmjet të këndshme.